Luizeli paralajmëron këngën e radhës, detaj fundi tregon gjithçka. Luizeli së fundmi ka ndarë me ndjekësit e tij një fotografi që është bërë shumë virale në rrjet. Në imazhin e fjala i shfaqet me dy këngëtarë të njohur Bruno dhe Klajdi Haruni, teksa ka etiketuar që të dy në postimin e tij në Insta Story, Luizi nuk ka lënë pas edhe kantautorin e njohur Flori Mumajesi dhe sigurisht vëmendje ka marrë edhe shkrimi që Eili ka lënë në foto. For Dogs, mos vallë, ky postim është një paralajmërim për një bashkëpunim mes tyre, ende nuk dihet nëse ata po përgatisin ndonjë projekt të ri muzikor së bashku, por nëse ndodh një gjë e tillë, me siguri do të jetë hiti më i pëlqyer i momentit.